Që shkurtimisht, ta kallzoj një temë që ti nashta nuk e din, po opinioni e ka ditë ma herë para 2-3 vjete, si Diana që po, lexon, lek të një lexon më. Erdh njoni që ka punu te na ma herë, po, ajo që për keqpërdorime të i pune. Unë e punesha si këshilltari kryetarit të juridiksionit, më të para gjë që. Edhe thash, mere, mere, di çka më thot? Telefonin që e këshim e thirë, që tonë, thot, apo vjen vetë, thot, a me orë më të marrë. Që ai mirë. Kush je, tha Rexha, bre Rexha? Edhe të më fshin telefon. Tash, ai ka konë me njerë që ka bo pazar llogaritë eme, apo më kupton që po po? Edhe unë e thash, dola, e dita që mirë e ka bo një farë pazari. Dola më në me gjithë një numër telefoni, se në të fiks, ai këta fiks ato nuk i jetin numër kush ta thirë. E më në e roh një numër tina. E thira, nuk ka qasje. Bre, nena, bre, u bona marak, thot, e disha që e të bo një farë pazarit madh, e llogaritë e me diku. Kur një ditë si të dalë për derës, aty te Halimi kur ka pas zyrën, unë po një herë po në para zyra aty. Si të dalë kur pesha, tak e kapi për kjo, se lash hiqë, hajde thash të unë, thash hajde kallzon ti mu, bile qyta që njëna, se thash dele, thash dreqin bën të lashë, edhe unë ma nera aty. Thash kallzon çfarë pazari po bën ti në emën tem, dhe dita më një herë që ka bërë diçka, kur të hinë, ka i shkon për përcjell. Një varë tarakin, një varë më falë një shkre, një varë qafën që ka që krytë e rrumë. A je tha të filoni? Po, a je Behgjet Musliu, po. Pa je konë të smut, tash në konë para në një vjetë që ashtu. A ki me shku apet një operacion në Austri, tash kur e kom hy një herë një orë, kur më për ymë dhe një që me dek, mos bëj operacion. A ja ty? Tha, a ke pas më në këty do të, thash kur më në shkritu. Aty në Argentina, se janë të një dorë, në djerën e ka mirë. Edhe t'ja një që që ti do letra, pa që kish pas bo do farë kontrata, do farë kontrata, Rexhepi ja shtyp, kënë nuk tin, po smut mirë, edhe ne kena me qu në operacion, ana 25.000 euro, kena me qu në Austri një herë, kur kthehet ai na ndreq letrat, kur të na ndreq letrat, e kish llogarit një farë koeficienti, kish ndonjë 97 milion fitim këtina krycullakut, E dha fiq ty në 97 milion, dhe jepën 2 milion Sami Hamitit, 2 milion Agim Libronit, 2 milion Xhelil Bekteshit, për mu veç 1 milion e 500. Po, i kish thonë. Bile i kish pas thonë, fina, që si bërë po më kallzon atë. më pak. Po, po, tash po më kallzon ai, që ty të një. Po. Tha, bile tha theke këtina pi duken, pak 1 milion e 500, po, ky bajagi që ky kryesullok, po thonë, ja shtoj e dhona atina, kë e këtë ma thynë tokën. Ana, ka, kur e pari, që i shkon me to, jep një dy shpi më në gjyre të e rehe njëri, dula e Rexha, iki të e marrë thirë kryetorin të ka thirë. Asami, ka, Agim Libranin, e Xhelinën, qështë, qështë, qështë. Edhe e thirëm atë njeri, kisha numrin, unë e thirëm të kryetori, e njeri, aty, kej, qyshëm tha mu, i tha edhe kryetari, qështë, qështë, më ka mashtu, njeri ka bo, bile mu tani kallzoj, tha sa herë në orë të banesa jote, në si ka banesë hiq, ka i, ku më ditë që ka rëzine, që kam thiri gruaja e tina është smuti, këtë orë, tha, sa kinza ta i këna hongër të pritë, din? Po, te ku të marrë infuzion e keq të kostjoli vjen nesër më këtë këtë ti far pazar më ja marr ai 25 mijë euro din e. Po më vesh me këtë dhe thirrë që ta far krimin. Edhe më lënë zyret Halimi. Edhe vjen tash e mor Halimi e mor një vendim ai si shef i administratës më ndalu me hy këtu. Po. Këta të krimeve thirrën, dhe dy vete edhe më zyret e Halimi. Jo, valla, pa vend dash me bo pa, padi private, është më punë padi private kur. Po, ju nishe këtë njeri që të i mashtu hakun, edhe ne ju merë pare, që mu s'më ka bo gjo. Kur hiq, po. Këtë po du me të kallzu kësajna që marrin që asë bojë, mu nuk një për atë. Edhe ata nuk e njekën me remend. E thirrën një, të ja kallzu, me kishëm prova, të kish kontrata që kish bo fals për kore, që kish bo fit, kish bo. E kush është ai? Një farë që pazimi, po. Që pazimi. Po, jo, ka qenë tani, ja që të më në shpallë këtë E tani për çfarë punon? Këto ma herë të konë në normalizëm, tani në gjerën për që keq përdorime për të bërë, të bërë që e konë të pazore, të gjithë ka që më është në hokë një mërë. Po. Edhe kryesore, Rexha, kish pas lidh një 1 milion e 500 për mu, po edhe një pa vonë, kjo në apet. Telash, s'kam pasur si që e marrë atë, po as du me një po. E krejt saj që ke se se bon, se bon vaki që që tash na që të jemi re, hallku të bëjmë pazare në llogari tonë. Ti s'unë i nojnë ata. Unë ju them kanë herë të parë, që se s'kam qef një ditë as emrin kur. Allah hilje, në paq pare, pi des komunës, ke që ke, sa t'kish para ne. Ku të dush e pare të dhjetë të unë në një. Ti bëj sa dush. Çështja ndërtimi pa leje. Vjen përgjegjësinë dhe rujtjes tokës ndërtimore dhe të të përfshi. Nuk është vetëm ndërtimi pa leje, por rujtja e tokës ndërtimore, sa që më me rrethuar, më me bërë gjithçka më me pa, vjen përgjegjësinë e drejtorisë për inspekcion, përkatësisht ndahen dy sektorë, sektori për shërbime është për komunalizëm, po, po, edhe sektori i, i, për ndërtimin. E se të për... Ja, veç po të më thonë tash. Përgjegjësia e inspekcionit për ndërtim është përgjegjësi e kontrollës ndaj ndërtimit pa leje, domethënë rujtjes tokës ndërtimore, dhe përgjegjësi e përcjelljes së aty ku kanë leje, aty përmbahet leje sa s'përmbahet. Domethënë, me statut edhe me ligj na jemi të kufizuar pe kompetenca pe në momentin që ja piketojmë fëmijët të objektin në bazë lejes. Përcjellë në punim bile tash me ligj të ri ka dhënë edhe lejen e përdorimit me lëshu ata. Po këto... No, këtë po të kallzoj, për çdo tjera, se ky Agim Ademi që po thotë. Po, edhe po e pa ta kërkon dhe Muhamet Gashi nëse shikon aty për takim. E nuk e di. E kam këtu lart, tre emra personash, këtu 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 lart, që kërkojnë më kë kërkojnë për takim. E po unë unë po flas për vetë. Po pra. Për ajo unë pjesa e që kjo nuk vjen te unë. Na leje s'kena lëshu, ai pa prona e kujt të kone që e ka marrë shpirti i na e din. Atë nuk e di. Do të njoh dhe me një me një denoncim, domethënë tjetër që ka në redaksion fakt ky drejtor qytetar të komunës për ka lidhje me urbanizmin. E po, kush është ai denoncim? Ja këtu fillon, domethënë e deri dy faqe të tjera. Po, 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 po. Mund ta lexosh, edhe këtu përfshihet edhe Agim Ademi. Apo e di. Jo, domethënë po është i favorizuar nga zyrtar komunës. Kjo punë politike pas ka shkruar si ka bën. Po, po, ka ka edhe këtë për urbanizmin e përgjithësisht për parkun e Taukbashës. Po, po, Nga, për uzurpime që jemi na, në pash fjallë me të mëdha, uzurpatorëve. Që që ka nërës letra, ta Agim Ademi, aty par pronës në publike, në pronë, në pronë, që a thonë, jo publike, që është ajo farë, pronë shoqërore, që jo kone slogës të në hera, sa e di, unë e marrë menë që e di, jo i një treja, kur jam kone rina, këna pi kafe aty, edhe rakia pishën në qatë hotel në park, ku konë qaj restoran. Që shumë rru pronarit, sa o zgjanu masanena, çfarë objekti ka, sa ka qitë ato farë kubzat aty, e ka rrit ato parkinge, na nuk marrë përgjegjësi, as në aspektin e kina farë të drejtë, fitimit drejtës pronësore, e as në aspektin e zhvillimit punimeve eventuale pa leje ndërtimi. Kush mban përgjegjësi? Inspekcioni. Vetëm Muhameti, të Muhameti apo? Po, po, nëse ti gjen dikun që na keni dhënë një leje për ndërtim, renovim, zgjerim, tokë ose rregullim tokës atë diçka, unë e baj përgjegjësi. Edhe për shtesat e katëve të pallateve të larta, edhe për shtesat në katë të pallateve të larta. Shumë pallate të katë shtojnë dhe dy katë ose kështu shtesa ndërtimi. Ai mban. Ngo. Si kemi një inspektorat ndërtimor. Jo, jo. Ne kemi jo, kemi në inspektorat. Jo, e keni ju pak më ndryshe, inspeksionin edhe policinë ndërtimore ju keni kujtoj. Po na inspeksionin ndërtimit e marrë komplet. Na kemi një projekt, si për projektin për shembull. Ku do me nis objektin, pa dalë në në teren, që e kemi dhonë lejen, bëhet është parcelës ja piketojmë, që të sot e kom leju një piketim për shembull. Mm -hmm. Edhe dalin gjeodeti jonë, me njëri që ka përpunu lomën, edhe me para aparatin, nëse ja gjenë pikat e dispozitës urbanistike ja qesin në teren, në trull, në këtë. Ja qet ata kungjat, e ndore, thët që tu kemi nisë objektin. Peq ati dakiku, krejt përcjella e përdorimit materialit, për, apo e përmbahet lejes, as e përmbahet, apo e qet një kat ma shumë, apo e zgjenon themelin, vjen përgjegjësinë e inspektorit të... Ju nuk keni drejtë të tërhiqni veç inspektorit i këtij inspektoratit Muhamet Gashi, domethënë kur ndodhin kur ju e shikoni, e mbajnë në mbikëqyrje ju fare. Jo, na nuk e kemi ja drejta kështu, shoqënisht i kemi thonë. Edhe thomi dil për që një pak ma mirë këto, bile unë me kërkesë teme kemi formu edhe një komision për që gjitha punësh, që të, në me thonë, na deri te piketimi. Për manena, e kryen objektin, e përfundon që të objektit të ndërtuar. E bën një kërkesë të na si organ që kemi dhonë lejen për përdorimin e objektit dhe shfrytëzimin, do të të jepet edhe një leje, po flas këtë në bazë ligjit pak më herët, se ky i ri tash i thot certifikatë edhe këtë certifikatën e përdorimit ja lën këtyre inspektorëve. Mm -hmm. Ata e përcjellin ti themeli tash. E po flas për para tash se edhe ky objekt. Nuk mundet mu përdorë pa një leje për përdorim dhe shfrytëzim. Na nuk e lëshojmë lejen e përdorimit dhe shfrytëzimit pa formu një komision. Një komision që ka me qenë neutral, pe investitorit të pe ne që kena dhënë leje dhe pe atyne farë që kanë këqy në bombi këqyrë, në më kupton. Kështu që, qaj komision, del te na, edhe vjen thot e kanë bo, nuk ju ka përmbajt lejes, kur vjen thot se nuk ju, ju ka përmbajt ose diçka e leh propozimin aty. Statika për veti, në aspektin e statikës thot mund të përdoret, uji edhe rryma thot mund të përdoret për shembull, ai mbrojtjes nga zjarri thot mund të përdoret, nëse edhe ju ka përmbajt projektin, ne e lëshojmë lejen e përdorimit. Në gjema një njeri që thot, ose që gjen një akt, do me thonë valid, se mund më të sere që pasi mi bërë që ka unë e leje, dikun, sa ka që, që ju ka dhonë një leje zyrtare, unë më e këtë, nuk ka leje. Çdo zhvillim që ka vonë, qoftë për zgjerim, qoftë për... Aktualisht, a ka ndërtime që po bëhen në këtë parkun në Taukë Si jam i njoftu, nuk e di. Po, a e keni dhe një leje të ndërtimit? Jo, më ne na si jepim leje aty ku s'ka destinim ndërtimit. Po, po vazhdon të ndërtohet. Po vazhdon çka thoni se e tina Muhametit, këtë se pilen. Po jo me që ju, ju jeni që jep një okej në fillim për nisjen e punimeve. Nuk jep. Okej, jep më që na vjen me çfarë kërkesë gjithmonë, që që njëri, apo se, që e ka pagu taksa në krejt, e ka pregatit lejen e ndërtimit, apo se, ka pregatit, që dispozitën e që çfarë objekti që e kemi dhonë që tash momentalisht ose çdo, dalim e etiketojmë në teren, në tokë. Ja qesim pikat, pi që ati dakiku që ne e me koordinata, vjen, ma vjen kjo djali këto piketimin, na vonë nuk bëjmë përgjegjësi. Por ata që bëjmë më pa leje, edhe ma hec hec, veç. Po, për, për, për fillimin e kisha dhënë fjalën, për nisjen, kur nisin gjërat, që në fillim. Nisin gjërat me etiketim tonin, me leje. Ato që nisin pa leje, na nuk A kanë, sun po të kuptoj se shumë mirë, a kanë leje banesa, do me thonë që janë të ndërtu në kaqe në rrugën Duhet Peleshi që A, e ti janë në që ky pa Ramadan Goshi, Po, bravo, që tu e që ky Ramadan Goshi, ky ka bërë një kërkesë te na, na i kemi dhënë që ti njerëz të sa fola me ju, që përgjegjëm. A mundesh më vonë edhe mu diçka? Komplet e, po të thjesht, me po, pas, po, në rregull. Që këtë njeri, ka një plan që miratu, po, pse ku është miratu, dikun, ky plani në, në 2005. E ka pësu një ndryshim. Në 2010-ën. Mm Që ky ndryshimi që e ka pasë që ky që u bo, që ky pjesa e ndryshimit, ky thot që u bo krye në veti dikujt krejt. Pra është e vërtetë? Po, a? Është e vërtetë që Jo. u krye në veti? Jo, A kanë po, leje këto që- banesa që atje? që nga, po flasim njerë qasë i planifikimit hapësinor, po? Po. Që kjo plani, që ky vendim i kuvendit komunës e ka ndryshuar që pjesë plani. Unë për objektin konkret po them që nuk ka leje. Nuk ka. A ka- Na nuk e kemi etiketuar. Po më intereson, a ka leje që ky personi i Zvicrës që pi qet ke banesat kanë nën kaqe dhe penzoj këtë punë? Nuk, Nëse jo. ka leje, kështu se mundër mund të shiko, një shiko. objekt në përmasa Po, kaq muaj jo, atë. jo, da, në mos e, atë po them. Në moment që na nuk e kena bo piketimin e qëti objekti që ky njeri s'ka leje. Po do me thonë s'ka leje, ai Po, person. pra nuk ka leje se s'o piketu. Na Nuk që ka, kena çka më veç me marrë për ti, nuk se ti e di që s'ki Jo, jo, sa ja bënë, po. Nuk ka leje se nuk është, nuk e keni piketu do Po, të thonë. pa u piketu objekti, pa u leju ndërtimi, le, edhe nëse vazhdojnë këtë procedurat, po deri sa ma nuk ja gjetëm pozitën, parcela që kjo, pozita e këtina do të piketu për një ku e ka që dispozitë. E qysh është e mundur ai me me me, me ndërtu nën kaqe edhe plus Po, plus, po. Po të kuptoj, po të kuptoj veç. Nuk ka, se bile me thonë, po, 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 unë e kam problem që një, një që të një farë rrugë, A keni marrë Një ankesë? tjetër, jo kur, unë si ta si e them, kom po, kom pas, kom se, Se ky person ka qenë edhe para një 6 muajve të na. Se kur ki planin, për shembull, ma herët pjesë planit, ku gjendet që ky objekti, kena rënë me çto ku i kanë thënë. ku Plani hershëm, që po A, a them. dim se po të pyetës Këtë do pak, të këtë pak. thotë, se unë Kjo- para kjo dy është vite miratu takova në Muhametin, ai 2005. më thot ka leje, për që ata Po, unë po, ka thënë? Muhametin, thot kanë leje krejt që po punë. Ja, ama ama ku i leje janë? Po të kam thënë Po, që nuk ka. unë i leje. thash tash po më vjen keq, se unë nuk jam, nuk punoj as gjyqtar, as nuk jam apo polici, por ti ama një përgjigje, po jo. A kanë leje Objekti, më thot? jo, unë e pash një është Thot, është kanë, thot. nga mu. Betona, më thot kanë. Jo, s'kan. U Dhe zhvillu kanë. procedura, u zhvillu procedura e lejes, po ndërtuaj njeri nuk e ka marrë punën, ka vazhdu. Temelet, kur i ka nisë, ai thonë ju temelet, temeli i Po, po, shtëpisë, po, nuk u bë për njerë. Po, po, po. Në moment që koordinatat na e qesim, se ky gjeodeti jo shkon në atë instrumentin, ja që, e me thonë për ne o ka leje. Na mund me pas 100 leje, që një hoxha kanal, një farë hoxha, ai ankohen qytetarët. Mhm. A e ka leje në të na. Po nuk e ka marru ku i kena thonë na. E ka marrë Mirë, a e keni ju qatë fuqi, zoti, mundësi që me ju tregu atyre në një vend ku nuk ka leje, tha, atëherë po po shkoj ka krejt me dy kry. Ti thu s'ka leje, ai tjetri të dhe thotë ka leje dhe ndërtojnë. Atëherë po shkojnë dëm qytetarëve. Jo, nuk është punë dëm qytetarëve. Do të thonë jeni informuar tash. Problemet thash, qëndron se ai njeri ka me këqyre ato pa leje, edhe A e ato ki me qatë edhe ato me personi, leje. si qaj personi, cila kompani është? Do të thonë ajo me kontrollu. Edhe ato me leje pa leje, është është organ që e ruan tokën ndërtimore.